Të gjithë jemi të njëjtë, edhe gjatë këtij shkurtit i njohim sëmundjet e rralla. 5 vite me ne, erë në shpinë, mbështetje e fortë. Punonjës të kujdesit shëndetësor, faleminderit për investimin në fushata. Pa ju, nuk do të kishim sukses. Vazhdojmë së bashku të ndryshojmë gjërat për më mirë. Rrallë ndodhë të jeshi rrallë. Gordana Loleska, Super Radio dhe Jetë me Sfida. Ti njohim sëmundjet e rralla. Sëmundja Hirayama, ICD G12.8, prevalenca e panjohur. Sëmundja e njohur në literaturën mjekësore si atrofia monomelika është një entitet i rrallë neurologjik që u përshkrua për herë të parë nga neurologu japones Keizo Hirayama në vitin 1959. Amitrofia monomelika është një çrregullim i rrallë benign i neuronit të poshtë motorik. Kjo sëmundje e rrallë ka një fillim tinëzar dhe karakterizohet nga dobësia asimetrike dhe atrofia e muskujve të gjymtyrëve të sipërm. Ky ent ka mbi zotërimin mashkullor, shfaqet gjatë adoleshencës në një moshë mesatare 15 deri në 25 vjeç, por kjo gjendje nuk përjashtohet edhe tek femrat. Prevalenca më e lartë vërejt në popullatën aziatike, me përfaqësinë më të lartë në Japoni, Kinë, Tajvan, Malajzi, Indi, Sri Lankë, por disa raste janë raportuar edhe nga Evropa dhe Amerika e Veriut. Njihemi me sëmundjet e rralla. Sëmundja Hirayama është një atrofi e rrallë progresive nga dalt, kryesisht me amitrofi të njashme të të miturve që prek muskujt e inervuar nga qelizat nervore të C7, C8 dhe T1. Kjo gjendje shfaqet si rezultat i ngushtimit të ashtu quajturës qeskë durale në pjesën cervikale të shtyllës kurrizore, e cila çon në ndryshime kronike ishemike në brirët e përparëm të palcës kurrizore, ku janë të vendosura qelizat nervore për kontrollin e muskujve të krahëve. Pavarësisht se shfaqet në mënyrë sporadike, në literaturë përshkruhen edhe forma familjare, qoftë si transmetim autosomal recesiv apo edhe dominant. Etiologjia dhe patogjeneza e plotë e sëmundjes ende nuk dihen plotësisht. Edhe pse kjo sëmundje përgjithsisht konsiderohet të jetë jo progresive dhe vetë kufizuese, ajo shkakton pa aftësi të konsiderueshme tek individet e prekur. Njihemi me sëmundjet e rralla. Manifestimi klinik paraqitet me atrofi muskulore dhe dobësi të parakrahëve dhe duarve, kryesisht në njërën apo ndonjëherë në të dy gjymtyrët e mësipërm, por pa ndonjë shqetësim shqisor të së njëjtës. Pacientët zakonisht ankohen për një rënje progresive të aftësive funksionale, zakonisht në njërën dorë, i një arshëm, që është për shkak të forcës së zvogëluar dhe shkaktësisë së dëmtuar. Kufizimet të tilla i shqetësojnë ata në kryerjen e aktiviteteve të përditshme që kërkojnë funksionet të shkëlqyera motorike, si në të ngrënit, të shikuarit, të veshurit, e të tjerë. Pacientët në këtë sëmundje raportojnë gjithashtu vështirësi në temperaturat të ulta të ftohta që përkeqësojnë simptomat e tyre. Tek pacientët të ashtu quajturat pareza e ftoht, gjithsesi këta pacient nuk raportojnë dhimbje, por raportojnë lodhje të shtuar, ngërqe të muskujve, duar të ftoht, dridhje të parregullta dhe fascikulacione kontraktuese. Progresi është i ngadalshëm zakonisht në një periudhë prej 3 deri në 9 vjeçare, e ndjekur nga ndërprerja dhe stabilizimi i simptomave. Her pas here mund të destabilizohet dhe të vazhdojë të përparoj pas moshës 40 vjeç. Në raste të rralla mund të përparoj në gjymtyrën e kundërt. Diagnoza. Diagnoza vendoset në bazë të një ekzaminimi të detajuar klinik dhe analizës së simptomave, MRI të trurit, elektromiografisë së muskujve, studimeve të përqyeshmërisë nervore. Bëhen analiza rutinë të gjakut dhe nga analizat e tjera të gjakut ku vërehet një rritje e IgE në serum, por rëndësia klinike e këtij konstatimi nuk është afirmative. Mjekimi. Në këtë sëmundje ekziston një opsion trajtimi konservativ dhe kirurgjikal. Trajtimi konservativ përfshin qasje terapeutike të lehta dhe jo invazive, si mbajtja e të shoqëtorës jak cervikale, e cila përfaqëson linjën e parë të trajtimit. Rekomandohet një fazë hershme të sëmundjes sepse zvoglon përkulljen e qafës. Përkullja e zvogluar e qafës ndalon gjeshjen e më të tjeshme të palcës kurrizore në zonën e qafës. Rekomandohet një jak e qafës të mbahet diku për 3 deri 4 vjet. Gjatë fizioterapisë, si pjesë e trajtimit konservativ,
kryen ushtrime për forcimin e muskëve të krahut të prekur, si dhe stërvitje për koordinimin e duarve, ndërhyrja kirurgjikale rezervohet për raste të rënda të sëmundjes Hirayama, ndërsa ashpërsia konfirmohet me magnet rezonance, ku ka një dëmtim serios të falës kurrizore. Një ndërhyrje e zakonshme kirurgjikale është dura plastika me tenda, e cila është vërtetuar se ka një shkallë të lartë suksesi dhe një rezultat të mirë. Prognoza. Edhe pse rrjedhja natyrale e sëmundjes është vetë kufizuese me terma afagjat, dobësia mund të përparojë nga 1 muaj deri në 5 vjet. Prognoza e sëmundjes mendohet të jetë më e mirë se çrregullimet e tjera të neuronave motorike, me mbijetesë më të gjatë dhe me më pak vdekshmëri. Është e rëndësishme të theksohet se si pjesë e trajtimit konservativ, fillimi në kohë i përdorimit të jakës së qafës tregon efektet pothuajse 58% të rasteve. Sigurisht, duhet theksuar se simptomat e mbetura mund të zgjasin për dekada. Është vlerësuar se afërsisht 70% e rasteve do të kenë një paaftësi të lehtë. Ndërhyrja e hershme është treguar se kufizon përparimin e sëmundjes dhe minimizon paaftësinë.